Fillon këtu sfida e Kupës së Kosovës, 1-16-a e saj mes Drenicës dhe Flamurtarit. Siç e goditja nga distanca, pritja e Behlulit. Ja, aksioni pari skuadrës vendase. Ja, mundësia tash del aty, Gavazaj! Pritje e Behlulit, kalon më pastaj rreziku. Në vijën e fundit e esh aty topin. Mundësia është këlqyer ishte kjo për vendasit. Pasimet të mira Zeka, Koksi me kokë, sa mirë ul për Gavazaj, i cili e hum duelin me Behlulin. Koksi ka zhuajtur pret Behluli. Pastaj Kuka devion të bën topin nga zona e tij. Pikërisht në momentin kur po tregoja për recurinë e skuadrave metra distancë, jo, nuk do të qoha. Ai goditje direkte do të jetë gjithsesi se pret Behluli një herë tjetër. Dy herë rresht madje edhe këtë gjuajtje të Bejtës që pati mundësi ndoshta të shpaguaj gabimin e tij pak më parë devimin në autogol. Do ne rishojmë. Goditja ishte nga qendrëmbrojtësi Agjare pa përshtatshëm në këtë fushë rënduar, më pastaj internimi i dytë i Behlulit deri më tani është njeriu i ndeshjes për mendimin tim. Nuk e ka lënë në 2-3 raste mundësinë që kundërshtarit shënoj. Seka, hapësira për të quan me të majtën. Tjetër pritje Behlulit, vazhdon aksioni. Vjen deri te topi Lushtaku, karkuar në zonë. Është i shkurtër Gavazaj, më pastaj me kokë. E largon topin Viktor Kuka. Është minuta e 51. Shumë njerë e rrezikshme majta e. Ja, ta shumë njerë më ziu, Koksi! Çfarë mundësie! Shkon në pak them 2-3 metra në avërsi të portës, nuk arrin ta shajë topin në rjet me kokë. Golëshënuesi më i mirë i skuadrës vendase edhe një herë. Muziu me këtë gjuajtje të pashpërshtatshme Behluli me një tjetër intervim shojmë. Rëshqitas i shkon topi me shtyllën në majtë të portierit Behluli edhe një herë. Fantastik Behluli. Kuka arguar, largon Kuka me kokë, janë tha që i quan me të parën. Rëzikshëm, Behluli kërcen pret aty, vazhdon aksioni. Nuk shënon nga 3-4 metra Mëziu. A një rëshojmë fluturimin e Behlulit. Në zonë, goditja me koka, bazi vjen. Behluli dhe njërë tjetër shpëtan. Dhe kështë e rast i fundit. Kështë e rast i fundit para penaltive. Edhe njërë kjo top në thelësi Koksi duke që ka prekur pak. Edhe dalja Behlulit e ka bërë të vetëm.